Tre kandidat nga radhët e demokratëve për zgjedhjet presidenciale të 2016-s në SBA u takuan në një debat për herë të fundit përpara nisjes së votimit në shtetin e Iowa, që fillon në një shkurt. Ish-sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton më 17 janar debatoi së bashku me Bernie Sanders në lidhje me reformën e kujdesit shëndetësor, kontrollin e armëve dhe rregullimin e institucioneve financiare. Sanders ka thënë se Clinton u hoqi në fillim të garas me më shumë se 50% të mbështetjes, por sipas tij, sondazhet e tashmë tregojnë se ata të dy konkurrojnë ngushtë në Iowa. Ndërsa ka shtuar se ai ka një mbështetje më të madhe në New Hampshire, vendi i cili do të votojë më nëntë shkurt. Kjo është interesante, u përgjigj Clinton teksa u pyet për marrëdhënien me presidentin rus Vladimir Putin. Ajo ka shtuar se me Putin kanë patur marrëdhënie të ashpra. Ndonse është shumë prapa në sondazhe, në debat mori pjesë dhe kandidati Martin O'Malley, që dikur ishte guvernatori i Marylandit.